It is a deeply personal privilege to be here in Ndihem personalisht thellësisht i privilegjuar që ndodhem këtu në Seul. Herën e parë kam ardhur në këtë qytet kinematografik, më shumë se dy dekada më parë si kryetar i Bashkisë së Tiranës, kryeqytetit të Shqipërisë. I myself came from a lost city, searching for Unë vetë vija nga një qytet që kish humbur, e që vënë në kërkim të vetes në një vend që sapo dilte nga një botë e fashitur, në rrekje, shpesh të rrëmujshme për të përfytyruar një tjetër. What I found then was already remarkable. Ajo çfarë pash atë kohë ishte tashmë e jashtëzakonshme, por ajo çfarë shoh sot, që kthehem pas gjithë këtyre viteve, është diçka thellësisht prekëse. Korea is proof that history matters, but that history alone does not decide destiny. And perhaps nowhere has this truth been illustrated more Korea është dëshmi se historia ka rëndësi, por e vetme, historia nuk e vendos dot fatin. Ndoshta nuk ka asnjë vend tjetër ku kjo e vërtet ilustrohet në mënyrë kaq mahnitëse sa në këtë gadishull. I njëjti popull, e njëjta kulturë, po ajo histori, e megjithatë ndarë nga sisteme rrënjësisht të ndryshme. E këto janë dëshmia më e kthjellët në tokë se fatet e kombeve nuk marrin formë thjesht nga aty ku zën fill, por nga zgjedhjet që bëjmë gjatë rrugës. One Korea became a symbol of Një Kore u shndrua në simbolin e ripërtëritjes përmes hapjes, demokracisë së qëndrueshme dhe inovacionit. The other became a symbol of Tjetra u kthye në emblem të territ përmes izolimit, sundimit të forcës dhe and frikës. fear. For me, this has never been an abstract lesson. Because Albania for a Ky për mua painful s'ka qenë chapter of kurrë veç një mësim abstrakt, sepse përgjatë një kapitulli të dhimbshëm të historisë së saj, Shqipëria ishte Koreja e Veriut të Europës, e megjithatë, sot ajo po ecën në një tjetër rrugë, një rrugë jo e lehtë, e papërsosur natyrisht, por thelbësisht ndryshe. a path of institution building, a path of democratic modernization, a path toward the European Union. Një rrugë ndërtimi institucionesh, modernizimi demokratik, një rrugë drejt Bashkimit Evropian. Ne në rrugëtimin tonë po tregojmë se institucione demokratike mund të ndërtohen, edhe kur historia thotë se është e pamundur, dhe se një vend, dikur kufizuar nga izolimi, mund të përkufizohet nga And aspirata. it is one of the reasons being here in Seoul feels so meaningful to me. Although far geographically, South Korea feels deeply close to countries like mine through its reminder Kjo është vetëm një prej arsyeve pse për mua është kaq kuptimplot të jem këtu në Seul. Edhe pse gjeografikisht larg, vende si imi e ndjejnë kaq afër Korenë e Veriut përmes kujtesës se madhështia nuk ju rezervohet vetëm atyre që lindin me fat. Mund t'ju përkas edhe atyre që guxojnë të rindërtojnë, që zgjedhin hapjen në vend të frikës, vendosmërinë në vend të dorëzimit dhe optimizmin në vend të fatalizmit. Ndërkohë që ne mbylleshim pas mureve tona e këndonim këngë revolucionare të magjepsur nga revolucioni kulturor i Kinës dhe bënim luftë imagjinare kundër amerikanëve e sovjetikëve, në këtë kontinent diç krejt tjetër shpalosej që as mund ta shihnim e as na lejohej ta dinim. Japan was rebuilding itself Japonia po rindërtonte veten për të marrë formën e një mrekullie industriale. Koreja e Veriut po shndronte varfërinë në precizion inxhinierik. Singapori po vërtetonte se një qytet pa asnjë burim natyror mund të shkëlqente mbi ato kombe të bekuara me çdo avantazh të mundshëm. Tajvani, Malajzia, Tajlanda, secili prej tyre shkruante kapitullin e vet, me kushtet e veta e me zërin e tij. Shqipëria i ndau rrugët me Kinën pikërisht kur Deng Xiaoping nisi të shpërbënte atë ortodoksi ideologjike vetëm me një fjali që asokohe na tingulloi si heretike. Nuk ka rëndësi se ç'ngjyrë është macja për aq kohë sa kap minj. Shqipëria i mbeti besnike doktrinës. Kina zgjodhi pragmatizmin dhe historia eci me Kinën. Ndoshta gjëja më e jashtëzakonshme nga të gjitha është se këto vende, pavarësisht dallimeve të jashtëzakonshme në kulturë, në sisteme, histori e tradita politike, gjetën rrugën të ndërtojnë diçka së bashku. Organizata e vendeve të Azisë Juglindore nuk lindi nga njëshmëria, lindi nga kuptimin se bashkëpunimi është më i fuqishëm se sa përballja dhe se Në fund të fundit, pragmatizmi sfidon ideologjinë. Edhe Kina më vonë gjeti vendin e saj në këtë bashkëbisedim, jo më si eksportues e revolucionit të përhershëm, por si pjesë e arkitekturës origjinale, të aftë për të përthithur kompleksitetin pa rënë nën peshën e tij e as duke jetuar në një parashikim konstant të rënies së palës tjetër. Do doja që e gjithë kjo urti që lidershipi akumuloi në këtë pjesë të botës të mund t'i shërbente pjesës sime të botës si një burim përulës dije për mënyrën se si duhen lundruar dallimet, jo si arsye për konflikte, por si fuqi ekuilibri në interes të ndërsjellë të përparimit dhe mirëqenies për çdo shoqëri të përfshirë. Ka një thënie koreane që e dëgjova dhe që më pëlqeu shumë. Pas shiut dheu forcohet. Ka pak vende në botë që e mishërojnë më mirë këtë se sa Koreja. Këtu, vështirësitë nuk e zbutën tokën nën vend, por e bënë më të fortë, me vendosmëri kombëtare e po kështu dhe me krijimtari. Kam patur privilegjin që të bëhem mik me Min Suk, një prej arkitektëve më të mëdhenj të kohës sonë, vepra e të cilit admirohet jashtë mase dhe që po kështu po kontribuon edhe për projekte në Shqipëri. Përmes kësaj miqësie, Jam kujtuar se edhe vendet që i ndajnë kontinente mund të hasen ndonjëherë me sfida çuditërisht të ngjashme. Si e ruajmë identitetin ndërkohë që përqafojmë transformimin, si e ndërtojmë të ardhmen pa humbur thellësinë e kujtesës sonë. Si i zgjidhim problemet urbane, shoqërore e njerëzore, duke parë rrugët tona të ndryshme përmes syve të së ardhmes së përbashkët, dhe ndonjëherë, në mënyrë të pabesueshme, një mendje krijuese nga një anë tjetër e botës mund të vijë e të hedhë dritë mbi përgjigje për pyetje që mendonin se ishin vetëm tonat. Me kalimin e viteve, qoftë si kryetar bashkie apo më vonë si kryeministër, kam mësuar se lidershipi ka shumë më pak të bëjë me sigurinë, sa ç'pretendojmë shpesh. Rrallë ndodh që të ketë të bëjë me rehatinë e përgjigjeve të qarta. Shumë shpesh ka të bëjë me të ecurit përpara me dije të papërsosur, duke pranuar dyshimin, duke mësuar në mënyrë të vazhdueshme dhe duke gjetur sërish e sërish kurajën për të vepruar, sepse lidershipi i vërtetë nuk i përket spektatorit që gjykon me rehati në distancë apo atyre që preferojnë mosveprimin kur përballen me një sfidë që i tremb. Ju përket atyre që hyjnë në arenë, jo sepse janë të sigurt që do të dalin fitimtarë, po sepse guxojnë shumë. Në botën tonë sot, kur shpesh komentet vijnë më lehtë sesa përgjegjësia, kur kritika udhëton me shpejtësinë e dritës, kur ndërtimet e konstruktet kërkojnë ditë e natë, kur gjysmë të vërteta, shpesh gënjeshtrat më të mëdha, të ndjekin në çdo hap që hedh, kuraja për të vazhduar në arenë, për të përballuar, për të ndërtuar, për të ecur përpara, pavarësisht zhurmës, ndihet më me peshë sesa kurrë. Koreja e di këtë. Duke parë të dyja anët e Koresë, më vjen ndërmend një anekdotë e vjetër për Dallimin midis ferrit e parajsës. Në të dyja vendet, njerëzit ulen rreth tryezave të mbushura përplot me ushqim, ndërsa mbajnë shigjeta të gjata, që janë shumë të gjata për ta çuar ushqimin në gojë. Në ferr, gjithkush vdes urie, ndërsa dëshpërimisht rreket të ushqejë veten. Në parajsë, përdorin të njëjtat shigjeta për të ushqyer njëri-tjetrin. Rrugëtimi i Koresë në shumë mënyra është historia e një kombi që hyri në arenë sërish e sërish dhe aty ajo çfarë nuk e vrau e bëri më të fortë sepse zgjodhi jo thjesht t'i mbijetojë historisë. por t'i japë formë asaj, pavarësisht kostos. Ja pse të jesh këtu është kaq privilegj i madh. Ndaj gjendem këtu sot, përballë jush, jo që t'ju flas si dikush që jep leksione, por si dikush që është ende duke mësuar, duke mësuar nga Koreja, duke mësuar nga shembulli i saj, e mirënjohës për kujtesën se leadershipi në më të mirën e vet nuk do të thotë e nuk ka të bëjë me të qëndruarit mbi të tjerët. Ka të bëjë me hyrjen në arenë me përulësi të mjaftueshme për të dëgjuar, me kurajë të mjaftueshme për të vepruar, me imagjinatë të mjaftueshme për të ndërtuar ura atje ku të tjerët shohin veç distanca. Është ende lajm i fundit që ky vend ka tejkaluar Japoninë në produktin e brendshëm bruto për frymë, një arritje që jo shumë kohë më parë do dukej si fantazi e gati marrëzi. Dhe ajo çfarë e bën këtë arritje kaq të jashtëzakonshme është aftësia e një vendi për ta shndërruar dhimbjen në forcë, urinë në vendosmëri, shkatërrimin në energji dhe traumën historike në një forcë gati të pabesueshme të ambicies kolektive. E nëse Koreja mundi ta bëjë, atëherë askush nuk ka të drejtë të thotë nuk mund të bëhet, as në nivel kolektiv apo atë individual. Ndihuni të bekuar dhe thjesht bëjeni. Faleminderit.